Ajo që më shqetson më shumë është, si ka mundësi operacionin nuk bëhet nga Berati, pra ne do të futum në hetim Berati, bëhet nga Tirana direkt. Pra nuk i zihet besë drejtorisë policisë Qarkut Berat. Mund të ketë qenë pjesë marrës Berati, dini gjë ju ka qenë me forcë operacionale, totalisht e pavarur. Totalisht e pavarur. A janë përfshirë në operacion policia Berati? Është drejtuar nga departamenti policisë kriminale në rrugë përgjithshme policisë shtetit, nga vetë drejtori departamentit Nallbati. Kjo do të thotë që ata kanë thënë, ok, e morëm të sinjalizim, ata mund të jenë të dyshuar vetë, kështu që mos e jap, mos e shkëmbim si informacion, operacionet ata mbyllin vetë. Nga frika e dekonspirimit, pa tjetër, masa... sepse në këto raste me njerë, edhe prapë është dekonspiruar operacionet. Pse është dekonspiruar? Sepse kokat nuk janë kapur. Po, kokat nuk do t'ishin aty gjithë. Jo, nuk janë ata kokat. Janë kokat tjerë. Duhet ishte mbajtur në ato që kemi thënë rast se kokainës. Hetime proaktive të mëtejshme për të provuar kush është garanti gjithë kësaj. Sepse pa gjetur garantin, ai garanti thjesht do zhvendoset në një zonë tjetër. Ku do paguaj prap njerëz të tjerë, ku do hyj prap në të njëjtën se atë punë ditë bëj ai. Siç dim bëjmë të punë, analizojmë të këtu, ai do të vetëm atë punë, të organizojë një rjet të tillë që të përfitojë.